Një nga klubet e futbollit më të njohur në ishullin britanik, FC Fulham, ka ndërruar pronar. Miliardieri egjiptian Mohamed Al Fajed, i ati i dodi Al Fajed që humbi jetën në aksidentin tragjik përkrah princeshës Diana, ja ka shitur klubin e tij një tjetër miliarderi. Ai është i lindur në Pakistan, Shahid Khan, dhe sipas mediave britanike duhet ketë paguar një shumë mes 170 dhe 230 milion eurove. Sipas blerësit, më e rëndësishme është fakti se klubi u ble pas një borxh. 62 vjeçari që ndër të tjera ka si pronë edhe klubin e futbollit amerikan Jacksonville Jaguars, ka bler 100% të aksioneve të klubit londinez, sidoç do të ketë në pronësi edhe stadiumin Craven Cottage, buzëlumi Tamiz, shtëpia e skuadrës së Fulhamit. 85 vjeçari Mohamed Al Fajed e kishte bler klubin në vitin 1997, mes shumë polemikave për shkak të prejardhjes së tij egjiptiane dhe refuzimit të vazhdueshëm të mbretreshës Elizabeth për t'i dhënë atij pasaportë britanike. Edhe Liga Angleze e futbollit mësohet se e ka lejuar dhe miratuar shitjen e aksioneve të klubit. Ka ardhur koha, citohet këtë tën Al Fajed, që të luaj futboll me niprit e mi. Ja kam lënë klubin një njeriu të zotit dhe të aftë, dhe që do të di të respektoj Fulhamin dhe traditën e tij. Kan është një njeri që e do sportin, ka thënë Al Fajed për pasardhësin. Ndërsa pronari i ri citohet të ketë thënë se Fulhami është klubi perfekt dhe në momentin e dur për të. 2 vjet pas blerjes së Jaguarëve në Ligën Amerikane të Futbollit, tashmë ka ardhur koha për shtrirjen në Europë. Kan ka studiuar dhe jeton prej moshës 16 vjeçare në Amerikë. Ai është pronari një firme furnizimesh në industrinë e makinave.